Masi kem veç te taksi Roberti, kisha pas qejf me tregu një vic me taksistin. A e dini atëherë këtu në herë, taksistat te Grandi që u nalshin me do 190 të vjetër, nxet, edhe i ka hi një plak taksistit në kerr, veç e ka qelë derën edhe u hi mrena. Edhe ky taksisti u kon në qatë moment tu e dhez cigaren me ato A di që e dhez cigaren, e tash s'ka ma si, tash, tash ki me, me mush telefonin, po asi për me dhez cigaren, mo nuk prodhojnë kerret. Edhe ai u kon në qatë moment tu e dhez cigaren, edhe ka bo, ka po shkon bre, edhe ka lonë ven atë. Ai plaki u hi, a din, në kerr aty edhe e ka marrë, Për pa djedh. Ka menu që mikrofon, ka menu që që aty folët, a din, e ka marrë për pa djedh, edhe ka këthi rëmë. Gjëna, ka mujtë mi djeg bust. Që kjo ke me taksistin, a që kjo është, a që kjo është. Kur u shku Drenicaku në Gjakovë? Koko. Allah, Allah, Allah. Sa ku më thonë, s'du mi ngu sa Drenicak as Gjakovarët, që kjo është për të dytë. Hin me një dyqan edhe i thot, më falni, sa kushton radiatori? Gjakovari i thot, nuk shesim radiatora për katunor edhe kthehet Drenicaku, thot, o ti, sa kushton more radiatori? O, nuk shesim radiatora për katunor. Prap kjo nesër. Sa kushton qiky radiator? Prap, nuk shesim radiatora për katunor, edhe nervozohet Drenicaku i thot, ku kori pe din ti që unë jam katunor? Tha se nuk është kjo radiator, po është harmonik, fizarmonik, mër, mër, mër. Dyqan instrumenteve. E, zoti. E shku njerë me, me mamën me ble tepi, ha? Po. Se kështë të me po, po. Ajde. Ku e ronë është? Shkojnë me ble dy qika me nandë vetë me ble një tepi. I sheh shitësi të bukra këto, edhe thot, muj m'ja lonë tepin falë, amo me një kusht. Nëse ja bëj atë punën. Ama, m'ja bo atë punën, po mos me pordh ju. A, va, va, va. Po e në qika por, mas një minutave jashtë, që ka bo, tha, ja, s'mujta me dru, tha, pordha. Po e në dyta, mas një minuti. Jo, tha, s'ka shansa, tha. Kështë ma, tha, kjo farë idioti, tha, pordha. Nona e më i bia, tha, se po na pëlqen fort, këtë e piju kushtet si kena, tha, po hi une. Hin nona, s'po shkojnë 5 minuta, po del nona me tepi. Unë mam, që o bo a fitove tepina, a, a s'pordha? Tha jo, tha e mora me lo, tha se u dhiva. Oh, pra. Do të mja kthy apet. A, ma që kjo të qenë ka pa. A, kjo ti. Që kjo, që kjo ka pak si pishibnis. Hin hajduti me një shtëpi, lidh gruan dhe kërcënon burin me armë. Ky pi thot, mo merr çka dush, veç liro qit grun. A ka shumë pe don grun tone, a, pi thot ky hajduti, hajni. O, tha, është kaj shikja, tha, që tash vjen gruja. Qa dush merr, tha, veç? E, bol, mo ti s'kum kallzu që si 5 vica, më do këtë kallzova.